Kreu i shërbimit informativ shtetëror, Visho Ajazilika, hedh poshtë të gjitha aludimet se personalitetet larta politike të jenë përgjuar në mënyrë të paligjshme nga ky institucion. Në reagimin e parë publik, përballë lajmeve të bujshme të ditëve të fundit në media, se kjo agjenci e sigurisë kombëtare ka përgjuar kryeministrin Rama, kryeparlamentarin Ilir Meta, ambasador dhe deputet, Visho Ajazi nuk përjashton mundësinë ose lë të kuptohet se përgjimi i tyre mund të ketë ndodhur në mënyrë të ligjshme, duke nënvizuar se veprimtaria e shish është bërë në përputhje të plot me ligjet dhe aktet normative. Janë tërësisht dezinformuese dhe denigruese informimet se që nga përgjuar nga shish në mënyrë të paligjshme persona publik të profileve të ndryshëm apo ndonjë qytetar tjetër. Është shumë e qartë se ata persona që servirin këtë lloj informacionesh në media dhe për fat të keq edhe botohen pa marrë asnjë mas verifikuese, kanë qëllimin e mbrapshta denigrojnë këtë agjenci të rëndësishme të sigurisë kombëtare, ta pengojnë dhe shkurajojnë në punën e saj aq të dobishme dhe të vështirë. Ju sigurojmë se kemi kaluar situata shumë më të vështira se sa situatën e stisur me këto të pavërteta, por ne thjesht i kemi ignoruar të gjitha ato përpjekje, të cilat kanë patur si qëllim përmbajtjen e veprimtarisë tonë. Kreu i shërbimit informativ shtetëror pohon se institucioni që ai drejton i duhet të bëjë edhe më shumë punë për të arritur standardet dhe profesionalizmin e duhur. Megjithatë, Ajazi veçon angazhimin e shish në luftën kundër terrorizmit, fenomen ky i shfaqur kohët e fundit. Duke qenë të ndërgjeshëm se ka shumë për të bërë në drejtimin e rritjes së profesionalizmit në shish, ne po punojmë me vetmohim dhe jemi në krye të punëve tona për të shërbyer vendit në këto kohë të vështira për sigurinë kombëtare dhe asaj globale, e cila rrezikohet nga forcat e errta të xhihadizmit ndërkombëtar, ku Shqipëria dhe shish në veçanti janë të angazhuara në vijën e parë të kësaj lufte. Sa kaq, Komisioni i Sigurisë po vijon shqyrtimin e dosjes prej 30 faqesh të nxjerrë nga grupi i punës prej 3 deputetësh të mazhurancës pas kontrollit 2 mujor në institucionin e drejtuar nga Visho Ajazilika.